Ish-banori i Big Brother VIP 4, Gert Ferra ka zbuluar se Egli Tako ka një të dashur jashtë shtëpisë, i cili është instruktor palestre. Nuk besoj se Egli është kaq puritane sa kur doli tashmë na ka krijuar një lloj mendimi ndryshe për njeriun që do, që donte dhe që sakrifikoi gjithçka. Ka bërë atë kthesën e madhe që unë nuk e bëj më për ty sepse kështu e do ti. Egli ka gjërat e saj për të na thënë, pasi ka dalë jashtë ka kuptuar që Gjesti mund të ketë diçka të vetën. Kjo Egli a ka ndonjë gjë për të na thënë neve në fund të fundit apo do të vazhdojë të na tregojë që unë hyra në shtëpi për të pastuar imazhin dhe jam ajo goca. Çfarë është kjo? Po shikojmë çudira, kam për të thënë që kjo Egli ka pasur ndonjë lidhje para se të hyte në shtëpi? A ka lënë ndonjë gjë hapur? Po të hapësh kamerat e Top Channelit e shikon me vëmendje kush e ka sjellë ditën e parë fare kur ka ardhur në Top Channel. Unë si emër e njoh, jo personalisht. Pse i bie në qafë këtij djalit tjetër, po e masakron këtu kur ti për vete ke skelete nën sirtarin tënd. Mario quhet. Instruktor palestre, njohur të dy në palestër, u shpreh Gert Ferra në emisionin Big Brother Radio.